Pesë antarët e opozitës pjesë e Komisionit Hetimor Parlamentar për subvencionimin e teksteve dhe mjeteve shkollore, dorëzuan kallëzim penal ndaj Ministres së Arsimit Arbërien Agavci. Në Prokurorinë Speciale ata paraqetën edhe raportin e eksperteve, i cili thonë se dëshmon shkeljet procedurale e ligjore të Ministres. Ka mjaft të gjetura të shkeljes procedurale, shkeljeve ligjore dhe ka bazë për hetim të mëtejm prokurorial lidhur me përgjegjësinë e individëve që janë marrë me këtë proces. Ka shpenzime më të mëdha se sa me metodën tjetër të furnizimit. Përveç Nagavcit, sipas PDK-s, sqarime duhet dhënë edhe Ministri i Financave dhe Kryeministri. Kuran Murati si ai përgjegjës që i ka shpërnda financat dhe Albin Kurti si shef i këtyre dy të parëve duhet të rrëfehen te kjo prokuroria speciale. Ndërsa akuzave të vetëvendosjes se raporti eksperteve u përpilua në zyrat e PDK-s, ju përgjigj Bekim Haxhio. Kur e kam pa raportin cili ka dalë me shkelje ligjore, me kesh planifikim, kesh përdorem të buxhetit me mbi 6.3 milion euro, normalisht që diçka duhet me thonë. Si pas raportit të dalë nga puna e Komisionit Parlamentar për procesin e subvencionimit të blerjes të teksteve shkollore, thuhet se u keqëpërdorën 6.3 milion euro. Të cilën gjë, ministrja e mohon.